38 biblioteka komunale dhe ndërkomunale që nga sot janë pasuruar me nga 165 tituj të rinj të botuar gjatë dy viteve të fundit në Kosovë. Udhëhecja e divizionit të librit në Ministrinë e Kulturës, Liri Cami, tha se bëhet fjalë për 13.000 libra të cilat u kanë munguar këtyre bibliotekave. E kemi ndarë 165 tituj nga 4 konkurset e shpallura nga Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve në buxhet 160.000 euro. Të gjitha këto janë të dedikuar për bibliotekat, të gjithë këto tituj. Tashmë dihet që kjo ceremoni është bërë tradicionale. Këti fakti janë gëzuar udhëhecit e bibliotekave komunale dhe ndërkomunale të Kosovës, të cilët kërkojnë edhe nga komunat e tyre të rrisin kujdesin ndaj këtyre bibliotekave. Nëse bëhet një orientim bibliotekarisë në përgjithësi, bibliotekat shkollore gati janë inekzistente me pak fond librar. Andaj i falenderoj Ministrisë së Kulturës që porun këtë vazhdimësi, duke e vazhduar edhe më tej, por të shtuat kujdesin nga komunat dhe nga institucionet tjera. Sidoqoftë, jemi falendërues për këtë fond. Edhe drejtori i bibliotekës kombëtare Pjetër Bogdani, Fazli Gajraku, kërkon që bibliotekat komunale dhe ndërkomunale të përkrahen më shumë nga institucionet. Ka një buxhet të vogël apo të mos thënë hiç bibliotekat ndërkomunale deri më tash. Këto koleksione, këta tituj, botimet Kosovës do t'i japin, do t'i fuqizojnë këto biblioteka. Botuesit kosovar konsiderojnë se libri meriton më shumë vëmendje nga institucionet. Përkundër rritjes të buxhetit çdo hershëm, çdo vitshëm, unë mendoj që në një tarme, siç ka qenë dikur edhe pse ishim pak kënaqur, buxheti i librit duhet të jetë i barabartë me buxhetin që bëhet për teatrin dhe për filmin. Nusret Krasniqi, këshilltari i Ministrit të Kulturës Kujtim Shala, tha se kjo ministri në vitin që vjen ka për synim të arrisë mbështetjen për librin. Librat e dhuruar sot janë përzgjedhur pas 4 konkurseve të Ministrisë së Kulturës dhe vlera e tyre arrin në 160.000 euro.